Shentori e Ditas. Më 15 të këti muaj festojmë, kujtimin e dëshmorëve Guria, Samoni dhe Djauku Avivi, të cilët u martirizuan midis viteve 285-324, kujtimin e dëshmorëve Evpsiki në Arku dhe Karteri, kujtimin e dëshmorit Dimitrit nga Ravulli i Thrakës në vitin 298, kujtimin e dëshmorëve Elpidi, Markeli dhe Evstoki, të cilët u martirizuan në vitin 361, kujtimin e Shën Kintionit peshkop në Selefkja, kujtimin e shenjtorëve Justin i Parë, mbreti Konstantinopolis dhe gruas së tij Theodorës, kujtimin e Shën Thomaj të dytë, Patrik i Konstantinopolis në vitet 667 dhe 669, gjithashtu kujtimin e ushtrinarit gjermanoj misionar në Alask, i cili vdiq në shekullin e 20, me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Pais Velit Shkovski. Aty në Pais lindi më 1722 në një familje të madhe, ku baba i ti ishte prift i qytetit të Poltavës në Ukrajinë. Ishte i botë i përmbajtur me një zjuarësi të gjallë, ku mësoj shpejt të lexoj dhe u zhyt me pasion në studimin e shkrimit të shenjtë, të jetëve të murgjve të shenjtë si dhe shkrimeve të etërve të kishës, veçanërisht mbi asketizmin dhe dërmimin e shpirtit. U dërguar në Akademinë Kishtare të Kievit për të vazhduar studimet, por shpejt u zhgënjyen nga mësimdhënia e thatë ndikuar nga skolastika latine dhe kultura pagane, si dhe nga shembujt e këqij që pa atje. Në fund të 4 viteve, braktisi studimet dhe u nis në kërkim të një ati shpirtëror dhe të një manastiri ku do të mund të jetonte në varfëri, ashtu si Krishti. Qëndroi në shumë manastire, u bë rasofor me emrin Platon, më pas dëgjoj të lavdëroj jeta që bënte në skitet e Moldavo Vlahis, në Rumaninë e sotme, ku ishin strehuar murgjit më të mirus të përndjekur nga reforma e Pjetrit të Madh dhe shkoj shpejt me murgjit të tjerë. Jetoj atje për disa vite, në kushtet ideale për jetën murgjirore, pra netërve që ndiqnin besnikërisht traditën e shenjt dhe tregoj cilësit e një dishepulli të vërtet, si bindje absolute për ulësi, dashuri për vëlezrit, qëndrueshmëri e gëzim në prova, zell për meditim dhe lutje. Etri donin ta dorëzonin prift para moshës kanonike, pra para moshës 30 vjeç, kur pan përparimin e shenjtit, por duke ju drejtuar udhëzimeve të traditës së shenjtë, ai braktisi manastirin e tij dhe Rumaninë për të shkuar në malin e shenjtë. Megjithë pushtimin turk, situata në malin Athos nuk ishte e shkëlqyer. Padituria mbretëronte dhe njerëzit shpirtëror ishin të rrallë. Duke mos jetur një atë shpirtëror pas përpjekjeve që bëri, Platoni u vendos vetë pranë manastirit Pantokrator, duke patur si udhëzues shkrimin e shenjtë, ato tetërve dhe dëshminë e ndërgjegjes së tij. Ai jetonte në varfëri ekstreme, ante një herë në dy ditë, luftonte shumë kundër mendimeve të dekurajimit. Pas 4 vitesh luftë, një jeron që kishte një orë në Rumani gjatë një vizite në Malin Athos, e qethi murg me emrin Pais, dhe e këshilloi të kishte pranë edhe shok të tjerë për të shpëtuar rreziqeve të jetës vetimtare të parakoshme. Pak kohë më vonë një murg rumun i quajtur Visarion, i cili ashtu si Paisi nuk kishte gjetur rrugë shpirtëror, i kërkoi shenjtit me lot ta pranonte si nxënësit e tij. Duke i gjykuar veten të padenjë për të mësuar të tjerët, ai e pranoi, por jo si dishepull, por si shok asketizmi. Jetuan në bindje ndaj njëri tjetrit duke patur një shpirt e një zemër vetëm për Zotin. Jeta e tyre ishte kaq e pëlqyeshme saqë erdhën edhe vëllezër të tjerë rreth tyre, rumun e slav. Kur numri i vëllezërve arriti në 12, filloi jeta e përbashkët,
pasi jeta në kinov është ikona jetës së apostujve të shenjtë mbledhur rreth Zotit dhe liturgjisë së vazhdueshme rreth fronit të mbretit qellor. Më 1758, me kërkesën e vëllezërve të tjerë pranoi të bëhet prift dhe ati shpirtëror i tyre. Me gjithë vështirësitë materiale, vëllazëria u rrit. Ndryshuan skitin, shkuan tek skiti profetit Ilia dhe u përpoqën të jepnin jetë manastirit të Simonopetrës. Portuqit nuk i lanë të qetë, prandaj u larguan nga Athosi për të vendosur në Rumani në vitin 1763. Paisi dhe 70 dishepujt e tij u pritën me gëzim nga mitropoliti i Moldavisë, i cili u dha manastirin e vogël të ngushëllimtarit në Dragomirna. Paisi vendosi jetën e përbashkët sipas modelit Athonit e sipas etërve. Bindja, mësonte ai, është shkolla e cila të çon nga toka në qiell, rruga që të çon në përsosmëri. Duke hequr dorë nga vullneti personal në shumë raste që ofron jeta e përbashkët me prurësi, paqe e frikë Perëndie, Murgu mund të ruaj vazhdimisht kujtimin e Perëndisë dhe të thërresë emrin e shenjtë të Isuit. Kur hynte në qeli, meditonte gjatë dhe shkrimet i bënte me metanie me lot. Në vllazërinë e Paisit të lumur, u adoptuan për herë të parë në kushtet e jetës kinoviake metodat e lutjes së brendshme, që deri atëherë ishin rezervuar vetëm për eremitët dhe asketët. Në kishër besat ishin të rregulluara në mënyrë të përsosur, një korp psalte në slavonik dhe tjetri përgjigjej në rumanisht. Çdo mbrëmje murgjit rrëfeshin tek Jerondi. Nëse një vëllai ishte i zemruar me të tjerë, ai kishte të ndaluar të hynte në kishë, madje edhe të thoshte lutjen atyn. Paisi kishte mësuar në malin e shenjtë greqishtën e vjetër dhe ndërmori me durim shqyrtimin e një serie kopjesh të shkrimeve patriotike në gjuhën e tyre origjinale. Në Dragomirna punoi pa lodhje për korrigjimin dhe përkthimin nga greqishtja të shumë veprave të etërve, si Shenandoni, Ezikius, Makari, Diadoku, Filotheu i Sinait, Theodor Studiti, Simeon Teologu i ri, Grigor Sinaiti e mbi të gjitha Shën Isak Sirianin. Ndihmuar nga një grup bashkëpunëtorësh, i përkthente, i lexonte, i komentonte para vëllezërve. Gjatë luftës ruso-turke, vëllazëria e braktisi Dragomirnën dhe u vendosën në Seku. Por vëllazëria u rrit shumë, prandaj Paisi vendosi ta ndante familjen shpirtërore dhe u vendos me numrin më të madh në manastirin afër në Amcit. Në vitin 1779, qendër e jetës shpirtërore e Moldavisë që nga shekulli 14. Ushtria murgjërore arriti shumë shpejt në numrin e 1000 murgjve, 700 në Amc dhe 300 në Seku, dhe përveç aktiviteteve liturgjike e shpirtërore, u organizuan edhe aktivitete bamirësie që vareshin nga manastiri. Vizitor vinin nga Rusia dhe nga tërë anët e Ballkanit. Admironin rregullin, paqen, dashurinë reciproke, devotshmërinë që ekzistonte dhe shumë prej tyre qëndronin për të bërë murgj. Paisi, me gjithë punën e madhe të përkthimit që kishte, pranonte çdo që i kërkonte këshilla dhe mbante një korrespondencë të gjerë në gjithë botën slave. Ai fjeti në paqe më 15 nëntor të vitit 1794, një vit pas publikimit të përkthimit të parë slav të Filokalis, publikuar 10 vjet më parë në greqisht nga Shën Makari i Korinthit dhe Shën Nikodima Gjoriti, e cila përbëhej kryesisht nga përkthimet e përgatitura që më përpara nga Paisi e nxënësit e tij. Përkthimet dhe rrezatimi i shpirtëror ishin origjina e një lëvizje të gjerë restaurimi të jetës shpirtërore e të murgjërisë tradicionale, e cila zgjati deri në revolucionin e vitit 1917. Shën Simeoni i Kalabris. Shën Simeoni ishte murg në shekullin e 10 në një manastir të Kalabris, ka shumë mundësi në malin Mërkur.
Gjatë një prej invazioneve të shpeshta, Sarazinët morën robë tre murqë nga manastiri dhe një të ri adoleshentë të cilët i quan Afri. Pak e kohë më vonë, Simoni u dërguan nga igumeni të blinjtë e robërit. Arriti në Afrik, takoi një nga vëllezrit i cili i tregoi se atje i kishin detyruar të mohonin besimin. Një nga barbarët, kur i pa të dy të krishterët të bisedonin, u sul të godiste Simonin, por befas u paralizua. Sarazinët e morën Simonin e nxorën para gjykatësit duke akuzuar si magjistar. Por të gjithë e njohën si shërbëtor të Perëndis, kur me anën e shenjës së kryqit shëroi viktimën. Qeveritari atëherë jo vetëm që i liroi murgjit e zënë robër, por të gjithë të krishterët robër. Përgatiti një anije e i dërgoi në tokë të gjithë të krishterët. Gjatë lundrimit shenjti forcoi në besë marinarët dhe shumë herë qetësoi furtunat në det. Si u kthye në Kalabri, fjeti në paqe duke kryer edhe mrekulli të panumërta për lavdi të Perëndis. Dëgjuat, shenjtori i ditës.